Dy persona kanë mbetur të plagosur pas përplasjes së dy automjeteve në superstradën Lezhë-Milot. Aksidenti ndodhi rreth mesnatës të sejnë pranë kryqëzimit të Spitnit dhe sipas policisë janë përfshirë mjeti tip Volkswagen me drejtues shtetasin ER 23 vjeçë banuese në Mirdit dhe mjeti tip Benz me drejtues shtetasin ML 43 vjeç banues në Lezhë. Si pasojë përplasjes kanë marrë dëmtime drejtuesia mjetit dhe shtetasia AM 20 vjeçë pasagjerë në mjet, të cilat janë dërguar në spitalin rajonal të Lezhës, ku pasi morën ndihmën e parë mjekësore më sot se ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Policia, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti.